Treshi për sheshi janë duke humb lojën individuale, përfshirë dhe Klodin, masi e përmende, duke u mundu me rujt njëni tjetrin, edhe nuk po bëjnë lojra individuale. Ndërkohë që Ludo, hallalli koft, është strategu i vërtet brenda kësaj loje, sepse ai nuk na ka tregu absolutisht nga jeta personale asnjë gjë. Po. Ne nuk dim asnjë gjë për të. Deri vonë nëse kom ditë shumë pajtona me ty, as që ish kon i martum dhe i kish tre fëmijë. Lutna. Ai ka zgjedhur të tregojë aty brenda vetëm jetën e vet artistike, fotot me Kim Kardashian edhe me njerëzit e tjerë, po, jetën surreale. Idealizon, e shkon masanej e shan bijën. Po nejse dhe edhe është bija u kon aty mrena, jo Kim. Nuk du me pas i njëjtë veç. Shumë i ngjashëm, pse Kimi qysh o bo? Jo, tu i publiku Kur ka pas OnlyFans Kimi. Tape. Po, ama ka qenë një sex tape i cili është publiku prej dikuj tjetër.